spjegime apo trajtimi, komenti, hadithet, urtësia dhe mesazhet që nxjerrin nga ndarja e plaçkës së luftës. E kena përmen, po sërish në shtë dhe petë e përmenime, se në fejën tonë, madhështora, që është fejën gjigante islami, i ka disa specifika dhe veqori që nuk i ka umetët e kaluara, popet e kaluara. Andaj, thot për nga meri Alej, sa të thamë, mi janë dhënë një 5 veqori, një transmitim 6, që nuk janë dhënë asni për nga meri merët. Një ndërto, ma ka bo halal plaçkën e luftës. Andaj dhe të foli për këtë komponent, për këtë segment, norma, dispozita, kur bëhet lufta dhe betejë, pasi që përfundohet betejë, grumbullohet ajo pasuria, plaçka e luftës, shpërndahet, mirë po ndo të tregoj urtësien, filozofien, në shpërndarjen e plaçkës së luftës. Ne kjo është lecim për fejen tonë dhe mëshirë, ndërsa kime të reguar, ndërsa umetet e kaluar për nga mërtë, nëse kanë bëllë luft dhe bete, pasi që kanë grumbullu plaçkën e luftës, nuk e kanë pas të lejuar me marë për veti. As aj si komandant, lider, ushtarak, e as ata të cilë kanë marë pjesë, po e grumbullu e kanë me një vend, mas të e presin nga qedhe, nëse vjen një zarmë, dhe ja djek, apo ja hanat malin, është shenjë dhe indikator se Allahu ja ka pranu luftën, gjihadin, Kabul, në të kundërtën është e refuzuar. E të këna, elhamdulillah, nuk ka kësi gjana, nuk da testën Allahu, a i këna posë sinqerta jo. E lepër, botën tjetër, nuk ish palos. Kjo është mëshirë Allahot. Filojna me hadithin, e trasmeton një sahabi, cili quat Abdullah ibn Mesudi, Allahu qofti knaqër me këtë buri, cili thot, pas betejës Hunejnit, i dërguri Allahot, i dha për pasi disa njerëzve në ndarjen e plaçkës së luftës. Ai, Muhamedi a.s. i dha el-Aqra ibn Habisit 100 deve, po të njëtën sasia dha edhe Ujejne ibn Hisnit. Në ndarjen e plaçkës së luftës, Muhamedi a.s. i dha për pasi edhe disa fisnikve të Arabve që kishin pozit dhe namë. E një person ishte duke e përcjell këtë situatë dhe tha, betojmë në Allahun se kjo ndarje nuk është e drejtë dhe nuk është nda për hirë të Allahut. I Allah. Unë thash, Abdullah ibn Mesudi që tregon në këtë ngjarje, transmetohet, atëherë thash, unë e thash, kur i ndëgjova këta, betojmë në Allah. Kam për të lajmuar Muhammedin a.s. Shkova të kaj dhe lajmrova për këtë që kishte thonë personi në fjallë. Thot, transmitusi, ftyra e dërguet Allah ju ndryshu dhe mori një ngjyrë të kuqe. E pas taj tha, kush mundet të mbajt drejtësi nëse Allahu dhe dërguri i ti nuk mbajt drejtësi? Pas taj tha, rahim Allah Musa. Kat u dhije bi ekthere min hadhe, fe sabere. Allahu më shëroft vëllajnë te Musën a.s. Ka bo sabër. Fal, është maltretu dhe është lëndu dhe është keçtrajtu më shumë se na, ka bo sabër. Shkur të adithi, kjo është ngjarje e madhe, mirë po bosht i kryesor të që kjo, të ndarje e plaçkës luftës. Kjo luft quhet luft e Hunejnit. Ka ndodhë në vitën e 8 hijri. Në vitën e 8 hijri në muajnë Sheval. Minjën mas mujtë Ramazane. Oshë interesant, gjatë kësej luftës, ka pas për nga meri Allah të shok të vetë ushtrinë më të madhe se sa në luftët tjera. Ma shumë ushtarë, pregaditja ka qenë nivel, numri madhë, arsenali, ma të ka qenë dhe ka fundi pasë që filluan ma, njerëz dhe pranu dhe fejen ma. E, ku shkuan për me shumë luftu, shumit se këtyve trive që këshin pranuar fejen, kur e pa një numër të madhën, a u atë shumë jemi na, s'ka shansa na me dështu dhe me humbë, këna me korë sukses, duku në bështetën dhe numërin, e arruan bështetën e Allahot. Andaj, kjo hadith profetik, flet për një ngjarje, mjaftë të rëndësishëm, që ka ndodhë në kone e Resulullajt. Kjo hadith profetik, flet për triumfin, e muslimanve në betejën e Hunejnit. Hunejn është një vend,
është larg Mekës 10 milje. Është në krajin e Arafatit. Kush ka qenë Arafat në haç, aty dikun është afër. E këta ditë na paraqet një pasqyrë magjepse i dërguar i Allahut, duke shpërndar plaçkën e luftës. Një mirësi që Allahu i ia dha të dërgurit të tij në këtë betejë. Në fakt, fitore muslimanve në këtë betejë nuk ka qenë lehtë. Për faktin se muslimant çka? Musliman për pak do ta kishin humbur luftën, po të mos ishte për kraja dhe ndihma hinore Allahu xhaleshanu. Shkak i humbjes së muslimanve në etapën e parë të betejës, në fillim kanë dështu kanë humb. Shkak i ka qenë se disa njerëz u mashtruan kur menduan se ishin shumë me numër edhe nuk do t'ja dalin mosbesimtar ndaj neve, fare, ne do t'kurmi sukses. E Allah e ka përshkujt këtë ngjarje në Kur'an, në surën Tawbe, në kapitullin e Tawbes, ku thot, lekat nasarekum Allahu fi mawatina kethira, o jau me hunain, idh a'jabatkum kethretukum felem tugni, ankum shejen, o daqat alejhimul ardu bima rahubet, thumma wallajtu mudbirin. Me të vërtet Allahu ju ka ndihmuar o Muhammed dhe ju besimtar sa dhe në shumë betejë ju ka ndihmuar. Ashtu dhe në betejën e Hunejnit, kur juve ju mahniti, shkuat me entuziazëm në luftë, ju mahniti numri juaj i madh, por ai numër nuk ju sjelli dobi as pak, sepse për pak po thuj se toka ju ngushtu juve, kur e po se ju dolën pritje mushrikte me Mekës. Edhe pse ishte gjën, ku është tokë Allahot, për pak ju, ja këthënët shpinën luftës, po mështë të ishte për nga mire Allahot, kër i pasë shumica, hikën nga lufta, për nga mire edhe me disa tjertë, me Abazin, Azin e ti, me Bubekrin, me disa të vjetër, ato që janë të moqëm, gjithë mëna ato që janë të vjetër, janë ma lartë pa, mësë kemi thanë, ata ndetën me pengamen, pengamen, i tha, unë jam Muhammed i Biri Abdullajt, nuk jam rëndësak dhe jam pengamer, i tha Abaz, da Abaz, gëtë e zanë dhe ftoj tjertë, kur i ftoj, ata u këthinën, atër e përqëndruan dhe korën, korën sukses në luftë, se fillon me ik, i rivi është me vrull, është me entuziazëm, tash ka infe dhe hujum, ka dale si me ku pritën, pikën, gjanat. Andaj, Resulullah jep shembull më të mirë në qëndrueshmërinë dhe trimërinë e tij, duke kthyrë muslimanët në besimin e palëkundër tek Allahu xhaleshanu. E me guximin dhe trimërinë më të madhe, ai ju tha, ju dha kurajë dhe i afroi pasi që ato u larguan nga betejë, tha, unë jam profet, nuk jam gënjeshtar, jam biri Abdul Mutalibit. Kjo trimëri dhe këto fjalë të Resulullajt e këthyën balancën e betejës në favor të muslimanve, të cëtë e fituan këtë betej e mos besimtarët, i dhujtarët e umë këtë betej, ndërko që thire Resulullajt vazhdojnë të sfido gjdo njëri zulumqar e tiran deri në ditën që kam egzistu kjo bot. Sa i durushëm ishte dërgurë e Allahot. Por pas kësaj trimrije të pashoq, siguria dhe fitore, del një njeri cili dishon në urtësien, vizionin dhe vendimarin e ti, duke akuzuar Rasulullah si i padrejt. I dërgurë Allahot mundohet që t'i afroj njerëzit, sa ma shumë të imoni dhe të besimi dhe përpichet të josh ata njerët të cëtë ka nëm dhe fisnik të poplive të arabët, të cëtë akoma vazhdonin të ecin si pas ligjeve të regullat të kësaj bote. A ka lëndim më të madhë se një shpifje dhe akuz dhe e pa drejt që i drejtojt të dërgurat Allahot. Për shak se aj, Muhammed e Selam, i dha për pasit disa njerëze në ndarën e plaqës e luftës. Një njeri e kundushton vepër në Resulullah duke thonë, Wallahi, inë hadhel kismetu, ma u dilefije, wa ma u ridu bihe vajhullah. Ngrijet, një idiot, një shpirt lik dhe thot, që ndarën që ky Muhammedi që ka bo, spendon drejt, që dhe pjep shumë, këti dhe jo, edhe se ka për i zotë zotët për Allah. E djetari i madhë,
Muhammed ibn Salih Uthejmini, Allah i mëshiroft ka thonë, Allahumme staan, te ka Allah i kërkoj mbrojtje. A i thotë të fjallë në lidhe me ndonë e plaqës së lutës të dërgurit Allahot. Mirë po, dashuria për dunjanë. Dhe shejtan e shtin njeriun drejt shkatrimit. Allahu na ruajt. Fjalët e këtilla që i ka thonë ky ndaj Resulullahit, këto janë fjalë mosbesimi, kufër. Mirë po pejgamberi kur s'është akmar. Se mi thon pejgamberi, nuk gjykove drejt, ti dushon te korrekcia e Resulullahit. E kush dushon te korrekcia e Resulullahit, me automatizëm del nga feja. Se na problemi se njëri është më i drejt, më i besueshëm, më i korrekt. Se pejgamberi s'ka. E pa mund që mësë qeni drejt korekt, ndërsa ke e bartë supën dhe amanetin më të madhë, mesajën e kësaj fejes. A du të më koni pregadit, më koni kultivu me disa veqori, mi paraprij para se mi arë shpallë e hinore, i drejt, besnik, ma dje kanë thirë dhe e dini se dhe para se me arë si pengamer, e kanë thirë e min, i besu shëm, atë ka qenë besnik. Me gjitha ta, Resulullah nuk do të reagoj me të njëtën monedhë. Si themi na, nuk ka impe nga mere në thes bashkë ma ta. Aj pse i ka thonë kjo mja këthy, sikur se është kulture disave tonë, nëse të shonë në dikusht, ti mi njëre shonë, nuk ja lepra e redë, në dunja, e Resulullah, ja, kur së shakmor për vetën e vetë. Me gjitha ta, aj, me gjitha ta për nga mere allot, nuk e shë, nuk e fshë faktin, se unë gjej keqë nga këto fjallë ofenduse, sa që nga ftyre vetë, u vërejtë o shkuqë, edhe ju bon gjyre gjakit, por me gjitha ta bani sabër dhe duroj. Me siguri, sinceritet, ka posë Resulullah, shkurt dhe sakt, dhe u përgjithë tha, kush mundet me mbaj drejtësi, nësa Allah dhe pejgamberi ti nuk ban drejtësi. Shkurt tha, nuk e këthe me të keqen, ka fol me atë fjallorën e logikës arsujës, nëse unë dhe, nësa Allah dhe unë nuk mundet drejtësi, a ka dikush fëtyrë të ukës e mund drejtësia? Jo me ofendu, jo me akthimit njëtën, në këtë stil, duhet të jetë edhe elokuenca e njëri jutë, për të hedhër poshtë dyshimet dhe shpifjet. Elokuenca është interpretusja e zemrës dhe ndryqimi i mendjes. Aja largon dyshimin dhe bën dallimin ndërmjet dilemës dhe të vërtetës. Kur fol me fjalë tamla, qëndosha, plot që janë kapshme, e trondit njëri në i që është e psharak. Ekuilenca më e mirë është aja që thuat me kuptim të qartë, sepse kështu aja depërton më letë në mendjen dhe zemat atyre që e dëgjojnë. Kështu pra, këto fjallë profetike të ndryquara nga drita imanit e fshin gjdo dyshim dhe paqartësi. Përgjigje e pyetjes së profetit Alej Sami ishte retorike. Kush mund me majtë drejtësi nësa Allah i dhe dërgujti nuk majtë drejtësi? Që do thotë se askush nuk mund të bëjë drejtësi nëse nuk mban drejtësi Allahu dhe i dërguri ti. Në këtë hadith përfshin tre personazhe. Një, transmetuesi që na i përcjell këtë ngjarje, Abdullah ibn Mesudi. Dy, personi i cili reagoi keq ndaj dorës së plaçkës, së lutës. Dhe tre, i dërguari Allahut. Tre persona janë në këtë ngjarje. Abdullah ibn Mesudi, kush është ky? Është ai i cili transmeton këtë hadith. Ashtë për sahabëve është më i dishëm. Ma dje logaritet në i sahabëve më mesatar. Nuk ka qenë për atyre që ka qenë pak si ekstrem, as te i për liberal, ka qenë shumë mesatar, ama shumë i menë që më dhe i zgjut. Në fillim e flet, rëdhë ndare se plaqë së luftës, pas betejës së Hunenit, nga anë e Resulullahit. A i shpjegon në mënyrë të detale, se pse për profeti, a.s. i dha për parësit disa fisnikve arabëve në ndarën e plaqës, petregon pse, që mi e ble zemrat dhe kjo veprimi Resulullahit nuk është i vështi për të kuptuar. Në momentin që Abdullah Mesudi dëgjon vrasit e fjalve të personet që a tha, nuk duran, së ban sabër. Edhe minja shkon tek Resulullahi. E lajmëron për këtë akus, jo të drejt, pa hak. Veprimi Abdullah ibn Mesudit dëshmon për vlerën e amanetit, për cedhën e lajmit. Pa e shtur fjallë, edhe pa e paksur, edhe këtu është një mësim. Kur ta përces në ngjarje, mësë shta, asë mësë pakso. Te na, si do mësë, për fatë keq me shkeqare, tojna, si do mësë nësi shqiptarë komunitet, na, i zmadhojmë i disi. A, i egzagjerojmë, i frymë i balonit. A, të kashojt, me këta, me ata, së kalëm pa përmenë. Shurë kë, nuk shtonë, asë nuk pakson. Po ashtu, veprimi ti dëshmon për domosdoshmërinë
e lajmërimit të liderit, sidomos ku qarkullojnë shpifjet dhe akuzat, krejt të paboza që ndikojnë negativisht në mjedisin dhe rrethin ku rrethon. Duke pas kuqjen e ftyrës së Rasulullajt dhe reagimin e ti, Abdullah ibn Mesudi pendohet, i vjen keq, kur të lajmëron skuqjet Rasulullajt, edhe pendohet për veprimin dhe vendos njëre për gjithmonë bambeje se s'ka mi lajmuj kur një Rasulullajt se shqetsojnë, s'ka pas qef me një pejgamberi Allahut, edhe pse është fol keq për ata. Ka qitë, ka pas dëshirë të vorosin fjalët. Rasulullaj me gjërat e tila që nuk e knaqen edhe Allahun e as pejgamberin. Dy, personi që reagoj keq. E reagimi këti njeriu ndaj veprimit të Rasulullajt nuk është i drejt. Duke betuar në emër të Allahut, a shkoj me keqja. Edhe gjukon drejt, pas të edhe këta e ban duke promovu në emër të Allahut. Kjo alë më rezikshëm. Pasha Allaj, mbilaj, talaj, që e përdorin. Edhe rënë edhe në emër të Allahut. A, si mburuj, Allah me shfrëzu si peng. Duke betuar në emër të Allahut, aje e mohon që ndarë e plaçkës së luftës është bërë për i të Allahut. Qka të regonë se është, nuk ka lartë pamës, dritë shkurt është. Dhe nuk e kupton fare urtësinë e veprimit të Resulullahit. Disa djetarë duke kërkuar rrëth shkako të reagimit këti presoni, thonë, akuza e ti të regonë se është privuar nga lartë pamësia e dritës të Resulullahit. Sepse nëse drita ullëzimit do të depërton të sa do pak në brendësinë e zemrës, atër zemrëna do të mbushe me mirësi, edhe nuk do të kishtë gjukuar në këtë mënyrë që muri guzim. Ndërko që dhjetë se i dërguri Allahot është mjek, i cilë shëron gjdo njeri me njëlet, dhe mërëcit e ti e heqë gjdo dhimbje. A ti, personi që Allahot nuk i ka dhënë dritë, a i nuk e posudon asë njërë asë që ka me pasë. E dërguri Allahot, personitet i tretë në këtë gjare, dëshëron që fisnikët arabëve ti mi qëson me fejnë islame dhe me pastej, qka? Ato do të abartin bisupat për cidhen mesajin e junor të këfisit e tyre. Që qëllimin që ka pas për nga mejrë Allah? Mi familiarizu me islamin, afër, mi alon amër islamin, ju ka dhanë se këtu e ka merak materiale dhe ja ka dhanë. Ama jo gjithë kusht e percepton. Që aty që i ka dhanë, El Akra ibn Habisit, ishte prej fisnikëve, i cili në parë kishte luftuar muslimanët, po ashtu dhe Ujejne ibn Hisnit, i cili ishte njëri prej liderëve të ushtrisë së Ahzabëve në betejën e Ndekut. E pejgamberi ka ditë se këto janë të mençëm, të kanë peshë, nëse këty do të japin dhe këto e përçafon Islamin, me automatizëm këto do të kthehen te fisi vet, edhe të tjerë të kanë mukthy edhe kanë më përçafuar Islamin. Çe interesi Resulullahit? Kur do tjetër? Njerëzit bëhen musliman. A, ka qenë vëmë shumë për ato. Jo që ka po simpatin dhe atyre. Fare, as nga bukuria, as nga pasuria, as nga trimnia tije, as vetëm ata ta përqafojnë kanë islamin. Pra ata ishe njerëz të cilët kishe një pozit të lartë në mesin e popëve të tyre dhe jo vetëm kaq, por kishe dhe dikim të madh tek popëve i tyre. Nësa ata do të bëshen besimtar të mirë e të devoqëm, pa dëshim që do të dikonin pozitivisht tek popëve të tyre. Që ata të bëshin besimtar të mirë duke ndjekur çdo mënyrë legjitime, qoftë edhe duke dhuruar 100 deve. Vazhdojnë atë pjesa e dytë a ditit, Rahimullah Musa, Allah i më shëroft, vllajin tim Musën, është lënduar më shumë se kaq, mirë po ai ka basabër. Edhe atë du të me thonë kështu, pejgamberi të Allahut më të mirë se na, e, shka s'ju kanë thonë, në fund kanë basabër me popullin tonë, na s'kemi që si probleme, do të tregojme në fund, vetëm një 7-8 do t'i përmenime, qëfar sprova ka pas Musa, selam, ka bëhe për sabër, që neve më në pas këthymi këse akuzë shpifje, në kishë me gjithdore dhe prej familës tonë, prej nanës babës. Mirë për ja që kështu janë për nga mërë të Allahot, kanë qëllimet larta, i arsitoj një justifikoj njerëzit, me vetëm në qëllim, që kanë dëshit flak vetëm sa ta të ullëzohen drejt rrugës Allahot. Allah e më shëfë Musën, sepse është lënduar më të e përse kaq e ka duruar. Të regu si këti hadithi janë këto fjalë, të dërguat Allahot lënduan, të një pas një shumë i kanë lëndimet, mirë pa bëjnë sabër dhe durim. Ky është profeti a.s. të cit, i thunë këto fjalë 8 vite pas e migrimit. Këto fjalë që ka thonë këj personi, Resulullajt, ti nuk përdonë mirë pasurijet, asë që e banë për një të Allahot, e ka thonë
këtë periud, kër Resulullah 13 vjetë boni davet mike, edhe 8 vjetë me dinin 23. A nuk pa kod me 23 vjetë dhe. Shka me testero për nga mire, në me thona gjukon drejta jo. A, mas 8 vjetë e migrimit, këto fjallë nuk i thunë në fillim të misionit të ti, por pasi Allah ja mundsoj triumfin, pasi që ka pas sinceritetin ti, edhe provoj, edhe dëshmoj shumë shenja, akoma pa ka pas nevojë për ka pas kohë për disa tjerë me dyshu në vërtetësinë e Resulullahit. Me sytë vetë kanë po se si është çahona ndysh, se si nga durtë e Resulullahit uji dilte, se si pejgamberi Allahut rastet shumëta që kanë fasionu akoma ata dyshojshin. Me kësi njerëz ka pas pejgamberi Allahut edhe ka pas sabër. Ne nuk i kemi kësi njerëz. Na matë mirë janë. Ta dini, nuk kam të regu një ras mjefton. Kone dhe Resulullah urinit e ka bon gjami. Beduini. Pa kultur, pa civilizim. Te na pale se mu kone i idiot nuk e ban këta. Nuk vjen me bo urinit gjami. As që vjen me bon kish. Se e di se e këtu e në faltore që a dhurot zoti. E Resulullah me kësi këti pa ka pas pun. Edhe petë sabër. Kur ka ndesh sabër të mjë vërsul. Shka e duke bo? Mes gjamis urinim. Ej, të kuje. Edhe, së kërna tri që jena me vrulla. Resulullah lene, kryje, mas jene në gjysht. Pas ta i ka thimë me të mirë, me butësi jabël. Shikati që unë, kjo është gjami Allahot. Tu nuk lëthesh me badhikër, kurani, stikfar, namaz dhe lutje. Edhe me këtë gjësë e ka vle. Edhe kypi, kër ka pot, atë metodën e amel të Resulullah, ka thënë, o Zotë, më më shërë mua dhe Muhammedin, këto qëtë asë njonin. He gjusë dhëmi pa. Si edhe e keqe. E për nga mirë Allahot, ka ndërujë dhe këtu ka thënë, a i ngushtuve rahmetin Allahot, a? O shima, edhe këto i zen. Shtim nga ta. Andaj thujnë në të shahut, Rabben e këfili, vali valide, vali lë mu'minin, e Zotë më falë mua, prindu të mi, këtë muslimat. Kret. Kë kështë jetë, i më shërshëm. Me kësi njërë zi ka posë mund, ka posë sabër. Në së këna kësi, a i nga për këtë me shkollë, me kret, në së më bëjnë sabër. Apo? Nëse këto fjallë dalin nga një person, prej sahabëve, të Resulullojt, më shuhabit, kur njerëzit, shpifin dhe ndonjë djetarit duke thonë, këtë djetar ka këta këtë metë, këtë djetarit ka këtë keqë. Kur një sahabe se ka qenë kune Resulullojt, a i ka thonë kështu për pejgamberin, heqë më sahabit, nëse del dhe një rinë, që e përdurit dhe një fjallë në shashë dhe si banale, dhe një kastravec, edhe thotë për djetarë dhe një hoqë, habe si kjo është dhe mas dënjas, habe kjo ka këtë metën, kjo ka bukëtu, kjo ka bukëtu, kjo nuk gjukon drejt, kjo nuk është i drejt, heqë më sahabit, se kjo e kaluara, këta shindhëll nuk kalon për kohën të në bashkohore, gjithë se në kalum në shpalos, që me morë në mësim dhe model dhe i bret, sepse shetonin zita ata që shpifin dhe djetarve. Duke shpifin dhe djetarve, as kush nuk mund të drejtoj njerëzit për të libri Allahot. Kush mund të drejtoj njerëzit për të kurani libri Allahot, nëse ata nuk besojnë të këdjetarët dhe fjellet e tyre, shetonit dhe partia shetonit do t'i hudheqt, ka e drejta, as njerë. Pra ndaj, edhe përgujimi gjybeti djetarve është më i rëndë se përgujimi njerëzve të zakonshëm rëndom. Sepse nëse përgujon një njeri të zakonshëm, kjo përgujim është një personi dhe dëmtohet vetëm personin fjalë. Nëse përgujimi djetarve i shkakton dëm të gjithë fesë islame, se djetarët e luajnë rolin, imazhin e pejgamberëve, sepse djetarët mbartin flamurin e islamit. Nëse imazhi djetarve bie në sy të njerëzve, atëherë flamuri islamit rrëzohet dhe si rrjedhoi dëm bie mbi umetin e muslimanëve. Duke qenë se mishi i njerëzve nëpërmjet përgojimit është mish i vdekur, mishi i dietarëve është mish i një të vdekur të helmuar, sepse dëmi është tepër i madh. Prandaj mos u habit kur dëgjon dikë që flet keq për dietarët. Çfarë nuk është thënë ndaj figurës së Resulullahit? Por megjithatë ai ka duruar dhe ka kërkuar shpërblimin tek Allahu. Dije se fundi i mirë është për të devotshmit. E ata të cilët bëjnë sabër, prandaj përderisa njeriu vazhdon të jetë devotshëm dhe i ndriçuar me dritën e Allahut, atëherë ata e pret një fund i mirë. Po kështu disa njerëz kanë ndonjë mik apo të afërm, që ndonjëherë gabojnë, e shohin dhe ofendojnë për një gabim të vetëm. Personi ndaj të cilit është folur keq, duhet të durojë dhe të di mirë se i dërguar Allahut janë ofenduar, lënduar dhe janë përngjëshruar. Njerëzit kanë shpifur ndaj tyre, duke akuzuar si të çmendur, si poet, si fallxhor dhe magjistër. E Allahu i ka thënë: "Wa laqad kudhiba rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta ataahum nasruna." Dio Muhammed, i ka thënë Allahu shka? Gushllim dhe sabër. Edhe për atë Muhammed,
shumë të dërguar janë muhuar edhe janë përgënështruar, por ata kanë bërë sabër deri sa ka arë ndihma jo ndaj atyre. Jo vetëm pejgamberi. Ajo që është më e dhimbshme, më e mjerueshëm, Allahu çka si e lëndojnë me. Allah i thotë ka djalë, pa ka sen më e keqë dhe më e mjerueshme se kjo. Me laqet e vajzat e Allahut. Allah nuk ka nevojë as për gjallë, as për çik, as për para, as për shtet, as për familje, as për komoditet. Allah është i fuqishëm, mbret, nuk ka nevojë për këtë gjona. Andaj Allah ka thënë kur e kanë në kohën e këtyre mas Isës alayhis salam, që e kanë Allah ngritë Isën ato duke menduar se e kanë gjunzuar Isën, edhe kanë filluar me bë Isën djalë Zotit, duke thënë se Isa është djalja e Allahut. E Allahu thotë takadu as-samawati an yatafattarna, për pa kodat janë kanë të pëlcit kur e kanë dëgjuar se Allah të kanë shpifë, Allah ka djalë. Ma keni li rahmani, nuk i ka i Allah me pas djalë. Gjdo se në tokë në qilë, është më pushtetën Allahot. Për ta mos abit, pëse fojnë për ty e shpifin? Do shë kjo shenë dhe indikator, se ti duke hecë rrugës për nga mërëve, rrugës vërtet. Bila jetë të pëndonë, alo ma shumë kuraja dhe motivim me vazhdu në rrugën Allahot. Disa regula dhe dispozita fetare në lidhe me këtë ngjarje. Kjo hadith profetik flet për dispozitën fetare të ndarjes së plaçkës së luftës. Është kompetencë e prisit, më në men, ndarje e plaçkës së luftës, është e drejtë dhe kompetencë e mirit, liderit. Sidomos tu ka urtësi edukative dhe politike, tu ka çështje lidhe me politike, është mirë me mësu. Është kompetencë e liderëve në ndarjen e plaçkës së luftës. Të jap përpasi dikujt një gjë që ai e shikon të arsyeshme dhe të hudhës. Kështu veproi dhe Resulullah, kur i dha përpasi disa personave për të përfituar zemrat e tyre, që ata ta pranonin Islamin, duke bazuar në veprimin e Resulullah, priset i lejohet që çka? Që të bëjnë të njëjtën analogji, nëse ai shikon të arsyeshme se kjo është në dobi të muslimanëve. Të gjithë dietarët juristët janë të mendimit se xhandarët e plaçkës së luftës priset i lejohet që të japë përpasi disa luftarëve dhe për një synim të caktuar. Si për shembull për faktin se ata janë trima, që më shumë ipët, sakrifikojnë më tepër, kanë ndikim të madh, apo për të fituar zemrat e dikujt e kështu me radhë. Ndikimi atij që lëndon, dëshkimi atij çka lëndon Resulullahin. Çfarë dënimi dëshkimi kam ata të cilët shpifin dhe ofendojnë pejgamberin e Allahut. Imam Kurtubiu ka thënë në fjalën betohem në Allah se kjo ndarje nuk është e drejtë dhe nuk është ndarje për të Allahut, thotë janë fjalët e njeriut ignorant, shpirt keq, hipokrit, munafik. A e meriton të ndëshkohet me këto fjalë në Islam? Ky njeri mbytet, ndëshkohet, sepse me fjalët që tha e ka lënduar të dërgojnë Allahut. E Allahu i lartësuar ka thënë, kurse ata që e lëndojnë të dërgojnë Allahut, i pret një dënim ndëshkim i madh. Njëherë një njeri foli keq për Ebu Bekrin, kur ai ishte lideri i muslimanëve. Ebu Bekri radiallahu anhu e fali atë duke thënë se pas të dërgurit Allahut nuk i lejo të askujt që të ndëshkoj ata që lëndon prisin e shtetit. E kanë gjallë një vej për të mirë, dhe pse lejohet me dënu. Mirë po ja që kanë qenë falës. Mësimet e nxjerra nga hadithi. Një, çfarë ndodhi me plaçkën e luftës në betejën e Hunenit? Dy, përfitimi i zemrave të njerëzve nëpërmjet shpërndarjes të pasurisë. Tre, nënshtrimi i plot ndaj Allahut dhe të dërgojë ti në gjykim që vendos. Katër, dhe një përpasi dobisë së fesë ndaj interesit vetjak. Pesë, lëndimi që bën ben Israil i shaktojshë të madhe Musa alayhis salam. Gjashtë, durimi dhe qëndrueshmëria e thirrësve në rrugën e Allahut. Ata të cilët kanë sy, nuk kanë thirrës dhe davëxhi dhe ftus në rrugën e Allahut, duhet me bashabër dhe qëndrueshëm se sprovohen me lloj-lloj sprova. Shtat, mos përcjellja e lajmeve që shaktojnë urrëtitje dhe arbitësi. Edhe pak do ta përfundojmë. Çfarë ndodhi në plaçkën e luftës në betejën e Hunenit? Çka ka ndodhur? Ajo shkurtimi i hadithit, pak disi më e gjatë që po bëma më qartë. Resulullah nuk e pa të hudhës të shpërndar plaçka e luftës tek njerëzve, pra ndaj pritej me shpresë se armiku do të kthehet i penduar dhe do të tërhiqet nga çdo gjë që kishte humbur. Megjithatë priti 10 net, askush nuk erdhi. Kështu e filloi tua mbyllte gojen kryetarëve të fisëve dhe fisnikëve të Mekës, duke i shpërndar pasuri dhe duke filluar me atë zemrat e të cilëve t'ia qetëson çështën e dobët, pra ndaj dhe ju dha pjesë në hisën më të madhe. Ebu Sufjanit, thuhet se në këtë luftë
afër 12.000 afër 12.000 deva i kanë zanë në luft. Pastaj thuan më shumë se 40.000 oke argjend. Kanë përfituar nga plaçka e luftës. Edhe shumë, ande ka qenë shumë fitimi madhë. 100 deve, disa është një deve. Një deve ku që përflasë, që është ajo deva me e vëndësuar. Një deve ku që kushtonë afër 100 njëra, ma shumë se 50 njëra, se një Mercedes. A qënë të shtrejnë ta? E Ebu Sufjanit edhe 100 deve, edhe 20 ok argjenti. Ok është ka qenë një mase, një njësi e vjetër në kalumën për me motë peshe, 1 kilo apo 1 kilo 200 gram, apo 1 kilo gjys, për 1 kilo qerek apo 1 kilo gjys. 40 ok afër 50 kilo argjent. A e pyti, pasi që i dha tha, e po për gjelin të Muavijën, Resulli tha, je pjetë njëtën, edhe për gjelin vetë, 100 deve dhe 40 oke. Po tha për gjelin të Mjezidin, edhe ati je pje ka thonë. Se ka pas me rakë shumë, e për Sufjani këtë qenë pak, a që i thotë në fokus, në teren me dalë. Pas e kryetorit fizve, a dhe të kryetorit tjertë fizve, garoj që njëri me qitin, që të marin sa ma shumë. Prandaj u paraplojme se Resulullah po shpëndon atë shumë sa që nuk po frigohet për i farfëllëket, për i fukarallëket. Se ka pas të dhejmë për nga mirë allatë. Qatë që mu përlojshin në zvitë të kryetor që me morë, ka pas transmitime, e kanë Resulullah e kanë afru të një dekë të lisit, për pak të zdru për nga mirë allatë, edhe atë petkun që ka pas të veshtë, u kanë të rojë, e kanë morë. Ka thonë Resulullah, ma jepni, ka thonë, ma jepni. Pas e ka shku të devja vetë, ka morë një kimit, zes, devës, ka thonë, pasha Allah, një cilë është një. Kërësa ze, ndonën të e me që ke kimja, thotë po, qatë s'ka marë në piplashis luftës. Unë e ju apë ketë, nuk jam rëndësak, nuk lakmoj, vë apë ketë juve. E ka dhonë, plashkën e luftës. A peshe pëse ka dhonë? A e qitë është shumë e folë fjallë dyta. Shire, së në kuptonë, edhe kjo është gjdo i ri cili edhe ka vrullë dhe guronë mi njerë, nëse dhe një me i vjetë rojqë, ba dhe një gjësë, ndukën cilin e vetë, o të bo gabim. Ka dhonë. Ka dole se të vjenë veni, ka dole se ku këto ka urci, njëzit të grumbëllëshën rëthi, duke kërkuar më shumë pasuri dhe beduinët u odhën dhe i thanë, oj drugë lojtë, ndaj plashkën tonë në midis nesh. Ata e mbështetën të kënje pëjmë dhe jamurën dhe gjybën, nësa për nga mirë Allah tha, oj njerës, më këthëm në gjybën, pasha ata i cili e ka shpirtin të në dorën e vetë për Allah, unë thotë me posë në dorë edhe pëjmët e Tihamës, Tihamës një pëjmë e aromë, e shtrejtë në Medine, po të kisha unë mi zotru, kredva kisha dhënë juve, nga se nuk jam asë kopratës, asë frigacak, asë gënjështarë. Ata zgërdheshin sytë mas plaçkës dënjohës. Këte bedojnë njës të liruar dhe kryetor fisësh nuk e mbështeshin islamin në ditet e me hash me dvështira. Në fakt ata ishin pengesa syrioze në rrugën e ti, dhe e sa ban pluhur në nkazmat e besimtarve të vërtetë, të cilët dëshironin shpërblimin e botës tjetër dhe preferuan atë që Allahu kishte ruajtur për ta. Sot, pasi kishin lajmëruar kthimin e Islam, ata po kërkonin prej Resulullahit të hapte thesarën e dynjas. Megjithatë, ju betua që nuk po mbante asgjë për veti, krejt e kam lënë për juve. E vërtetë është se Resulullahi me bujarinë e tij e pastroi rrugën nga lakmia dhe pakujdesia, që ata të mos shfaqshin në zemrat e atyre të cëtë përpichen të fitojnë në kërësit islamit. Nëse në vendë kësaj, ajë do të kishte ndëshkuar, apo friguar, dhjet se ato ndështë e ishin lërgur, mi për pengamit e Allah, s'ka qenë akmarës. Ka mujtë me shpërtë zorasin, ju bë, ju të kalumun, ju ishi pengus nëmër një nda islamit. Tash, me qëfar këtyre vjeni me kërku? Merne. Qëta e dojë? Qëta e dojë? Zdo që tërsen? Tash kime porosin, ata të cilët nuk e kanë ndesh dënjon. Po, është për të çuditur se ata që u larguan në kohën e frigës ishin po ata që u kthyen në turmën e lakmis. Që ata ikën fillim betejës, që ata u kthyen me lip, gjithmonë që kjo ndodh, historia është e njëjtë përsëritet. Ata që ka qenë kaluar dhe sot është. Ata që janë part të zhdum islam, ata janë më durushëm, mes ata të cilët janë të ri. Megjithatë, profeti selam donte të tregojë zemër mirë me të dhe të harronte të shkuarën e tyre me qëllim që t'ja fiton zemrat. Prandaj çfarë bëraj në botë ka shumë njerëz që udhëheqen për të vërteta nga barku i tyre dhe jo nga intelekti. Ashtu si kafshët udhëheqen në shtegën e tyre nga një tuf kasht drejt së cilës se cidhi lakmon për ata të cilën Allah i ke krijuar.
E urtësia, filozofia shpërnarjes. Ky rregull me vizion të largët nuk u kuptua në fillim nga disa njerëz dhe u kritikua. Kishte besimtar që menduan se ato po ofendohen nga ky privim dhe nga këto pasuri e do t'i kishe përdor pasdore. Buharia transmeton mbi Amr ibn Teglib, i cili thot një grup njerëzish Rasulullah ju dha, ndërsa një grup njerëzit i mbajti nuk ju dha. Do shta ta kritikuan për këtë gjë. Prandaj pejgamberi tha, unë i dhash disa njerëze sepse u friksova pa durimin dhe shqetësimin e tyre, kurse të tjerët nuk ju dhash nga mirësia dhe pasuria, që Allah kishte vendosën në zemët e tyre. Ata kishin imanin, nuk doshin me ndru. E prej tyre i oti Amr ibn Teglib. E që ki Amr i thot, duke vazhdor për nga me dhe me thënë këtë fjallin, s'ka qenë fjallin ma e daqa që kam një fëtir tokur, shumë tha o Amr, te i pja asaj grupës, që nuk lakmon të pasuria, Allah të ka dhënë zëngin zemrën të anë. Au, e ndëgjoha dëshmin e Rasulullahit. Dhe se këna si e madhe, më ta thonë kështu, për nga mirë Allah. Tha që si arë këto fjallë, kur? Edhe më pas kësa i ditët, kur s'ka morë nga plashka e luftës? Ha? I pasërin zimbër, zëngin. Jo me lëkmu mësë gjithë se i kësa i dunjas. Edhe pse lejot? Mirë po dalon, shumica të që ndjenë barën e këti regulli ishe në nësarët. Ata të gjithu privuon nga plashka e luftës u nejnit. Pavërsisht faktin sa të ishin pikrish ata, që u thirën në kohën nevojë dhe luftuan për krahë Resulullajt, dhe isa i këtyre u këthyrë në fitore. Tani, ja, ku ishin, duke e partë të aratisur, tek sa këthejshin me durët e tyre, plot, kërsa ata nuk ishin asgjë. A këtu e një moshin, të kishin ma shumë nevojë me qërtu. Na, të një muhë, mi Resulullaj. Shpën e, Ebu Sejt Khudri u thëtë, kër Resulullaj më lodhi plashkën e luftës pasuninit, u ashpërndoj të konvertuarve në të rinë Kuresh në Islam dhe gjithë arabëve fisnik përveç ansarve, të cilët nuk morën as edhe një gjithë vetëm. Grupi ansarve u ndiu keq, u rritua, sa që njëri për tyre tha, pashallaj dhe durgurë Allahut, u këthi njerëzit vetë Mekës, në arroj në vetë Medinës, pëse u këthinin me ka ast, ta shpijep, kështu njëni mendoj. Më pas Sa'd ibn Ubade, shkojtë e Rasulullahi dhe i tha, oj durgurë Allahut, grupi ansarve është mërzitur me tyje. Kur pejgamberi Allah të pyeti, për çfarë arsye? Sa'd i tha, sepse ty u ashpërndave plotësinë e luftës, njerëzit tu, a? Të arabëve të Mekës, ndërse neve, Medinës në arroj. I tha pejgamberi Allahut, po ti sa, që je si kryetari i këtyre ansarve, e ti kështu mendon? Thotë, unë jam njëri prej këtyre, e unë ashtu mendoj. Mledh mi thotë, mledh mi mos mi le shumë, mi hi shejtoni vezvese, mledh mi mjerë, i kam mledh, i ka thirë. Po të jenë sarë, kam dëgjo për juve që ju këni thonë, se për nga meri ka do plashke luftës njerëzit vetë, familjes vetë, me kazve, e njëve në arruan. O jenë sarë, ju mundi me thonë dishka, po di që s'po më thoni, po në do të thonë vend juve, ju mundi me thonë, o Muhammed, ja Rasulullah, ku të përzuan me kast, në të këna mbrojto, ku ata s'besoshen, në të besuam tyje, kur të dëbuan prej Mekës, në të këna strehu tyje. Po të po e vërtet është, e nëse thunë ki qëllë po, dini jo e në carë, kur këni qenë ju në dalelet, unë ara ime ju ka ullëzu, ju këni qenë unë mirë, unë në dritë, ara ime ju ka futë në dritë, dini jo e në carë, aty ju e dhashë, nësa të këshin lakmi për plashkën e luftës, për mja zbut një kanë zemrës, di e në carë, a këni dëshirë, unë e qkoj, me pasurin më ato, apo të valë pasurin e të vjëdi me juve, cëmë do të këshin zgjidhi ju, a morë me juve, po të valë pasurin atyve, si me ndonë jo, filluan me kajtë të nësarët. Ja, Rasulullah, ti me i miri, me i drejti, shka me ndonë nësarët, mos me pas qenë, thot i gjrejti, për nga mirë Allahot, kur të kisha bëjtë, kisha nejtë me juve gjithmonë. O Allah, më shiroj e nësarët, familin e nësarëve, thmive e nësarëve, edhe nipat e nësarëve. Së për jap juve se ju më doni muhe, unë aty për jap lasës, shkoni ju, dësone me juve me nejtë, a kini dëshirë me muhe, po e drurë Allah dhe fillon me kajtë. A shepse ndodhë kjo urëcija e plaqës luftës? Ndodhë dhe misin tonë, kur diku shë është për liderve, do shto nuk jep diku në që ka më tafërt. Si jep se disë është, kjo është i pregadit, kjo është i pjek, kjo i du për që tërzen, jep që tërkuna është i ri, psa i ka nevoj, ka nevoj për me motivu, andaj më zgjikon me njerë, ndaj të mdhejve, nëse thu, do kënë synin tanë, se kjo ndështë edhe gaboj. Shë që farë urëcija?
Andaj pejgamberi Allahut e boni këta mi a përfitu zemrën. Edhe jo rastësisht është bërë legjitim zeqati i pët 8 kategori njerëzve. Njënin prej tyre i pët me ja përfitu zemrën njerëzve. E mbledhni pasurinë e zeqatit, pas e grumbullojmë i pët 8 kategorive. Njën prej tyre është ata të cilët e kanë zemrën e dobët. Ma dhe mos më qenë besim, edhe më qenë mos besimtar, edhe atyre i pët. A dini këta? Dy grupe i pët. Një grupe besimtarve, edhe një grupe mos besimtarve nga zeqati. Një grupe, grupeve besimtarve ndohen këta në dy grupe. Një grup që janë besimtar, fal, një grup që janë besimtar, po janë të dobët nga imani, i pët nga plaçka liftës, që këto me pas dashurinë më pëllën dhe fesë, dhe me manifestu fejen, një grup muslimanve që janë musliman, po familjet e tyre i kanë jo besimtar, i apmi me shpresë që ato miran familjes, mos po këthejnë e islam. Edhe grupa e dytë, e kuna, e mos besimtarve, një grup të cilën kanë qenë azër për minë fej, jytë në me shpresë mos po këthejnë, e grupa këtë që janë arogant, edhe janë të rrezikshëm, jopëmi me shpresë ata të zbutën edhe mos të luftojnë musliman. Nga për çka e luftës? Kjo qëtë diplomacia e politikës shëriatit, të cilat nuk mujnë mi perceptu dhe mi kuptu disa nga të thanët. Me kaq e përfundojmi, vazhdojmi se kam betë edhe një pjesë jetër, pjesën e dytë ne kemi tërguar në dersin e kaluar, besën në pjesën e fund të tretit, e është bële kajmaki, bështë e dersit, mësimet në sabrën në durimin e kjo gjanëve. Allah inshallah në mëson nga libri ti, nga hadithet e Resulullahit, Allah ishpërlej për në gjimin, luta ju në fundit është, alhamdulillahi, rabbil alemin.